se kam me ty me Jonida Liçkolli, Lej Kraja, Elios Shulje. Çdo të enjte në orën 18 në Top Albani Radio. Përshëndetje të gjithëve, mirë se vini në Se kam me ty. Ndryshe nga çdo enjte, sot jemi katër. Jam unë, autorja e këtij programi. Jam bashkëprezantuesja, Lej Kraja. Jam halka më e rëndësishme e këtij programi, Elios Shuli, dhe sot kemi Bujar Çamilin. Ja dhe Bujar Çamili këtu që këndon. Po, ndryshe nga bujari që këndon, ky është bujari që të rregullon. Që të zbukuron. Ai është sa vjen në studio, doktor Skerdi Faria. Mirë se ju mirë gjetëm. Mirë se na erdhe sot. Në fakt, ky program quhet Se kam me ty, por sot e kemi me ju dhe vetëm për ju. E keni me mua, sepse natin ka sot një mision për të ndarmen edhe për të diskutuar në këtë program, por do të zbulojmë hap pas hapi si ke qënë njëherë. Siç më shikoni, më mirë se sa dje, e nëse do t'jemë më mirë se sa sot. Shumë mirë. Më duket sikur jam në një masterclass tani. Ke parasysh këto të motivime që ti paguan një 500 euro vetëm të motivuar sot. Vetëm 500 euro. Ti je vllai gratis, kur të dal nga këtu nuk të kërkoj 500 euro. Okej. Do të më mjaftonte qoftë një darkë të thjeshtë kështu vetëm me qoftë birra dhe jemi okay bashkë. Që ja vëmë kokën. Ne dhe kënojmë Leila Kërcen, kështu që zonja autore thjesht rrit, ama ne zonjën autore. Unë vetëm rrit. Të hypi unë sipër tavolinës se të bëj twerk këtu, që ne lëmërisim të gjithë. Besoj Torin e kemi njësh për twerk. Do ta zbulojmë se jemi dhe me kamera. Nesër jemi në YouTube. Besoj e kuptuat se si do të jetë atmosfera e këtij programi sot. Do të kemi rubrikat që do të vijojnë më pas, por kjo pjesë e parë e këtij programi do t'i dedikohet një kauze shumë të rëndësishme. Unë e preka teksa po ndronim stafetën me programin Një këngë për ty, duke qenë se tetori është muaj i ndërgjegjësimit dhe i gjithçkaje që ka të bëjë me kancerin e gjirit. Klinika Kate ka një mision shumë të veçantë dhe doktor Skerdi është pikërisht për këtë sot. Në datën 11 tetor dhe unë përfitoj nga rasti që t'i ftoj të gjithë ato vajza edhe gra që kanë mundësi të bashkohen me ne. Në datën 11 tetor ne kemi organizuar së bashku me kryqin e kuq, jo vetëm turimin e gjakut që bëjmë rregullisht çdo muaj në ndihmë të fëmijëve që vuajnë nga talasemia apo edhe të gjithë pacientëve të tjerë që kanë nevojë, por kësaj radhe në mënyrë të veçantë disa vajza nga stafi ynë kanë vendosur që të presin flokët dhe ti shkurtojnë këto flokë dhe ti dhurojnë për të bërë parruke për zonjat, motrat, të dashurat, të afërmet tona, të cilat mund të kenë nevojë larg qoftë në jetë për në rastin e një tumori të gjoksit. Dhe përveç kësaj kemi edhe një aktivitet tjetër që ne do ta organizojmë ose më saktë po organizojmë gjatë gjithë muajit tetor, ekografi gjiri gratis. E kemi filluar vjet, e kemi bërë vjet dhe fal këtyre ekografive kemi arritur që të zbulojmë hershëm dhe ta kapnim disa raste tumori gjiri të zonjave që ndoshta nuk e kishin në plan që ta bënin dhe u kemi shpëtuar jetën. Fal një ekzaminimi shumë të thjeshtë, unë i ftoj të gjitha gratë dhe vajzat që të bëjnë kontrollet e gjirit. Një ekografi e thjeshtë shpëton jetën sot, sepse para ndalon zhvillimin e tumorit, e heq edhe bie rehat, shërohesh. A mundem të bëj doktori vetëm një pyetje të shkurtër? Sigurisht ne flasim për ndërgjegjësinë, flasim për të thyerjen e tabuve, se duhet ta pranojmë të vizitohesh sot është akoma deri diku një farë tabuje apo një farë frike më shumë nga pjesa më e madhe e kolektivit. Sa janë ndërgjegjësuar këto vajza, këto gra që duhet të kontrollojnë trupin dhe duhet të jenë koshiente për gjithçka që ndodh në trupin e tyre. Me thënë të drejtën e vjet kur e filluam këtë iniciativë në mënyrë kështu rastësore, pa e vrarë shumë mendjen, filluam duke bërë në Instagram disa njoftime, u prezantuan shumë me qindra, të cilat e rënë të bënin ekografi e gjirit. E kishim menduar që ta bënim vetëm për një periudhë të shkurtër, pastaj vendosëm ta bënim gjatë gjithë muajit tetor dhe kemi bërë me qindra ekografi. Tani unë nuk e mbaj mend se sa konkretisht, por që kemi bërë me qindra dhe kjo është një diçka e mirë sepse tregon. Është shenjë mirë sepse tregon që janë të ndërgjegjësuara. Pra duan që ta bëjnë atë lloj ekzaminimi. Në disa raste ndoshta nuk kanë edhe mundësinë ekonomike për ta bërë dhe kur ne u dham falas këtë gjë, ato erdhën. Kjo do të thotë që ka një ndërgjegjësim. Atëherë siç e bëjmë ne falas, ka mundësi edhe shumë klinika të tjera më të mëdha apo më të vogla se ne apo edhe spitale, të cilët të paktën në momentin tetor le ta ofrojmë këtë shërbim falas sepse nuk na kushton gjë. Pajisjen e kemi bler, është aty, punojnë si do të thënë doktoresha janë aty që punojnë, marrin rrogën për atë punë.
Atëherë se do harxojmë shumë pak gjë, le ta bëjmë këtë ekzaminim, se është gjë shumë e mirë. Është një iniciativë për tu duar trokitur, unë dhe Leila do ta bëjmë këtë ekon e gjirit, jo vetëm për ta prezantuar atë në rrjetet tona sociale, por edhe për këtë kontrollin që duhet të bëjmë her pas here. Si çse kemi bër për këtë vit? Për këtë vit jo. Kështu që është periudha më e përshtatshme. Besoj e kuptua të gjitha ju vajza dhe gra që po dëgjoni këtë program, me ty e kam me ty është pikërisht ky momenti që po ju dedikohet pikërisht juve, ju që neglizhoni të bëni kontrolle të rutinë, sidomos për muajin tetor dhe sidomos nga klinika Kate ku keni mundësi ta bëni edhe falas, bëjeni këtë ekon e gjirit sepse është një iniciativë shumë mirë. Ne do të jemi bashkë deri në orën 20, megjithatë do të flasim ende për të tjera gjëra në lidhje me iniciativat që ju keni marrë, jo vetëm pjesën e flokëve. Do ndajmë së bashku me publikun se si dikush që ka dëshirë të dhuroj flokët mund të bëhet pjesë e kësaj iniciative, po ashtu kush ka dëshirë të dhuroj gjakë, shumë nisma të tjera, të gjitha këto do të diskutojmë sot. Ka skerdi për videot, për lajmet që kanë qarkulluar këtë javë. Showbiz je moj Leila, nuk kam fjalë. Jam shumë e fokusuar në showbiz. Ma manipulova. Ke një opinionist shumë të mirë. Elios është e pamundur që të jetë doktor skerdi në një studio dhe të mos përfshihet me tematika të tjera përveç asaj për cilën ka. Di un ku do të dalë ajo, po ky është më pëlqen. Ja, për dhe un mendimin tim, të kupose un nga ato të mia të papjekura, nuk ka të mia të dëgjoj mirë se çfarë bëhet. Mund ta bësh edhe këtë. Chloe na ndihmon për të ndjekur pak publicitet dhe do të rikthehemi sërish në Se kam me ty. Me ty e kam me ty vajzë dashur, me ty grua e dashur që po dëgjon Top Albani Radio në këtë momente, në datën 11 tetor është pikërisht durimi i gjakut në Kate dhe durimi vullnetar i flokëve. Gjatësia e flokëve duhet të dhurohet në 23 cm. Këto flokë të dhuruara do të bëhen paruke për t'ju ardhur në ndihmë vajzave dhe grave të cilat janë të prekura nga kanceri. Është një iniciativë mrekullueshme nga klinika Kate dhe sot kemi doktor Skerdin për të na dhënë detaje të tjera ku, në cilin vend, ekot e gjirit po ashtu gjatë gjithë muajit tetor janë falas në klinikën Kate, ku duhet të vim, cili është orari zyrtar edhe a do të vazhdoj gjatë gjithë muajit tetor kjo iniciativë përveç datës 11 të durimit gjakut. Po, durimi i gjakut është në 11 edhe durimi i flokëve në datën 11 sepse ka një organizim i çikë të veçantë. Kurse për sa i përket ekove të gjirit është e rëndësishme që të kontaktojnë tek numri i klinikës që është 068 20 00622 dhe të prenotojnë vizitën të cilë do të kenë gratis të gjirit, ekografin e gjirit, sepse duhet t'i organizojmë në datat të caktuar dhe orarit të caktuar është me prenotim kjo që. Por, shërbimi është falas. Si ka funksionuar? Sa vajza apo gra mund të vinë në dit, apo cila është një kuot? E keni të përballueshëm kapacitetin? Po, duke organizuar me orare është e përballueshme, sepse nëse do të ketë kërkesa më tepër, nuk do t'i bëjmë dot, do t'i vendosim në ditë që është e mundur që të organizohen. Nuk e di, nëse vinë 100 në ditë, nuk i përballojmë dot. Një ekografi kemi dhe një doktore që i bën. Po ka mundësi gjatë gjithë muajit për të bërë kontrollin. Gjatë gjithë muajit ato mund të vinë në orare të caktuara, pra mjafton që të kontaktojnë recepcionin tonë dhe recepcioni do t'i organizoj datën edhe orën ku mund të bëjnë ekografin. Lidhur me këtë, ne bëm një temë. Në fakt, duke u nisur edhe nga prezenca juaj në Top Albani Radio, na dëgjoni me vëmendje, a janë të ndërgjegjësuar tashmë shqiptarët që të kryejn kontrole her pas hershme, jo vetëm kur kanë probleme shëndetësore? Opinioni juaj, cili është, doktor? Besoj se janë të ndërgjegjësuar deri në farmase, por është detyra jonë që të bëjmë gjithmonë më tepër, sepse edhe në ata njerëz që janë të ndërgjegjësuar, ajo rutina e përditshme bën që të harrojmë edhe vetveten, të lëmë pas dore gjëra që janë shumë të rëndësishme, siç është jeta. Dhe duke marrë gjëra të cilat janë ndoshta shumë herë më të vogla se sa jeta, në ditën e përditshme harrojmë këto gjëra që ndoshta na humbasin 20 minuta, 30 minuta sa zgjat një vizitë. Edhe mëtej rezikohet jeta duke mos e marrë këmë ose përprake. Për pjesën e kontrolove jemi pak mbrapa, sepse gjithmonë e lejmë kur fillon dhimbja, për shumë fillon dhimbja në zëmbet, ose... Pa. Kjo është e keqe. Sidomos për tumorit, në momentin që ne ndalemi për të përballur me dhimbjen,
Në momentin që ne ndjejmë problemin, pra simptomën, është shumë vonë. Tilla raste duhet që ta kapim atë sa më i vogël që të jetë, aq më mirë është, edhe në momentin që heqim maksimum të bëhet kemi aparat terapi në varësi të zhvillimit të tumorit dhe agresivitetit vet. Dhe të zgjidhet problemi një herë mirë. Pra të shërohet për gjithë jetën njeriu. Tani kam një pyetje që ndoshta do të na largoj pak nga kjo biseda kaq serioze, se u bëm kaq serioz. Keni patur ju raste në të cilat keni zbuluar në kohë? Keni shëruar në kohë dhe më pas keni operuar për ta sjellë gjirin aty ku duhej? Atëherë kemi patur raste të tilla, por duhet të themi diçka që operacioni. Duke qenë se i përfshini të gjitha këto. Atëherë kur hiqet gjiri, kur hiqet totalisht, në qoftë se tumori konstatohet në kohë, pra shumë i vogël, nuk është e nevojshme që të hiqet i gjithë gjiri dhe të hiqen edhe gjendrat limfatike të sjetullës. Pra mund të hiqet vetëm tumori, kuadrantektomi quhet kjo gjë, hiqet vetëm tumori dhe një pjesë e indive rrotull tumorit. Dhe edhe forma e gjirit të mos ndryshojë, ndryshon shumë pak forma e gjirit. Pra nuk është e nevojshme të bësh asnjë rikonstruksion të gjirit, të vendosësh proteza e operacione komplekse. Në ato raste kur tumori është i zhvilluar, dhe është e nevojshme të hiqet i gjithë gjiri, pra nuk ka më gji, dhe është edhe një shenjë madhe në gjoks, atëherë mund të bëjnë operacionet të cilat janë komplekse, për vendosje një proteze dhe rikonstruksion të gjirit tjetër në mënyrë të tillë që të jenë sa më të ngjashëm me njëri tjetrin. Por sidomos tek zonjat të cilat janë të detyruar të bëjmë edhe radioterapi pas ndërhyrjes kirurgjikale, është shumë komplekse vendosja e protezës dhe rikonstruksioni i gjirit, sepse indet janë dëmtuar nga radioterapia dhe kjo bën që edhe proteza të mos qëndrojë mirë, të krijojnë kontraktura kapsulare, deformime, pra rezultati është vërtet i dobët në këtë rast. Do të thënë ju nuk e këshilloni në kohë të hershme. Atëhe, pra në një kohë të shkurtër. Le të themi pas heqjes së rrezikut, pas një 5 vjeçari edhe mund të sistemohet? Edhe mund të sistemohet, por kjo varet nga operacioni i parë që është bërë dhe nga radioterapia. Pra nëse është heqja totale e gjirit, është bërë dhe radioterapi, pra indet janë dëmtuar, operacioni vendosjes së një proteze është jo, këshillohet, por rezultati nuk është shumë i mirë. Ndaj gjëja më e mirë qoftë nga ana estetike, por në radhë të parë nga ana shëndetësore për të shpëtuar jetën është që një ekografi, një mamografi zbulon problemin në kohë, edhe pastaj heq vetëm vetëm tumorin, jo të gjithë gjirin. Interesante. Disha halli ka mund. Do bësh edhe ti ekografi. Jo. Po, kam përshtypjen që mund të bëjnë dhe meshkuj. Po, unë kam mjaftueshëm, çfarë histori? Kështu siç ka ky do të thotë ekografia bëjmë edhe ti. Te ka hi. Jo, di të them që për herë të parë mas 5 vitesh po më kruhet dora e majt. Vdiq çfarë? Do marrë le. Do marrë le. Do marrë le. Do faria që të merr ja le. Do marrë para. Thonë që doktori është me fat, a vjen në studio televizive apo radiofonike? Unë konsideroj veten njëri me shumë fat. Sinqerisht, sepse nëse i kthejmë jetës time në të kaluarën, por edhe sot, her pas herë në momente kyçe të jetës time, nuk e di, por më ka dalë një diçka e cila më ka bërë që të më ndryshoj atë rrugtimin e jetës time. Dhe kam qenë vërtet me shumë fat këtë herë. Kjo është e rëndësishme. I lindur me këmish. I lindur vërtet me këmish.